është një dukuri të trit. Valla, mu ka bon shumë monoton kjo jetë, hoqës pëm jetohet. Këta njerë që ka thonjë kështu se kanë punën mirë me Allahun, vetvrasja të poplë jonë nuk u kanë kështu asë njëherë. Tash kemi raste që për njerëzit po vetvritën, tritë tonë, pse nuk kanë shpresë më, të ardhëmërijës shkurt jetë gatë. Po që është pëmenon me shku në gjenneti, me litara, shkurta, a me shpritës në kra me droga, me shishën në dora, lumëturien pëdon me gjetë në përmjet drogës, në përmjet litarit, në përmjet qëtatit katë me ra? Jo. Ajë që vetë vretë vetën, në audhubillaj është Khalidin e fiha, atë e në gjehenem në audhubillaj. Përëndaj, besimtari, kur ti vinë të mirat, falendronë Allahën, kur ti vinë sprovat, banë sabër në musibetet dhe sprovat që i ka. Ajë në të sprovum në ma shumë se Ibrahimi a.s. Ajë mi të sprovum në ma shumë se Muhammed Mustafa a.s. Ajë mi të sprovum në ma shumë se Nuhi a.s. Se Luti a.s. e për nga mërë tjetë, jo. As nja prej neve nuk i ka sprovat me pengamber të Allahut. Por ata ishin përqendruar dhe i tha zjarit Allahu, ja naru kuni berden vë selamën ala Ibrahim. O, zjarë, bërë iftov dhe shpëtim për Ibrahimin. Pengamberi hinin shpel dhe tha, la tahzanin Allah e mana, mos ke frigo e bubekër, se Allah e shmeneve, edhe në moment, ishte i lidhë për Zotin, edhe ti dhe unë, lidhë për Zotin se caktimi është në dorë të Allahut, e ne duhet me bo veprat mira, që Allah në mëshëran me rahmetin e ti. Rëndaj, vetvrasja ndalohet rëpsisht dhe njerëzit vetvriten ata që nuk kanë iman, ata që nuk besojnë ahiret, ata që nuk besojnë shpërblimin e Allahut dhe në udhëbilan dënimin e Zotit. Prandaj, me fjalë të shkurta, njeriu jeton me sprova, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf, ne do t'i sprovojmë njerëzit me frikë. A ka dikun ilaç me bletë trimni? Jo. Pastaj ul gjuhë, pastaj me unësi, i ba qari e kërkon, pastaj ta merë Allah një prej antarëve të familjes, po thotë Zoti, u abeshëri sabirin, po përgëzoj njerëzit që janë durimtarë. Prandaj, lojët e sprovajnë me fukar Allah, me lufte, me telashe, me kriza, me sen, amo krejt këto lojët krizave i regulon një sen, këthim të ka Allah, subhanu wa ta'ala, se as nja prej neve, as paranesh, as më të pasurit, as mbretrit, nuk i hikin procesit të funit, vorit, kur kush si ka hik. A ka dikush që ka mund me blej jetë në pare? As doktori maj mirë se në shëron vetën, as mbreti maj madhë, as maj pasëri maj madhë, kejtë kanë me shiju vdekjen kullu nefsin dha i katol maut, por shpirti dhe shijan ose momentin e dhimshëm kur ta jep, ose momentin e mirë. Qka ke përgatitur ti për Allahun tanë? A ke përgatitur, a je gatshëm ja dhonë Allahut emanetin me vepra të mira, me bindje të shnosh, që i kemi besuar Allah dhe jemi në beslidhje me Zotin ton, apo e kemi haruar? Prandaj, për sërisë edhe njëherë, vetvrasja e trive sot, për shka? Për sende çmendurie të dynjas e vetvreten edhe shkon në xhehenem, na udhubilla, është mungesa e besimit në ahiret, është mungesa e besimit në Allahun dhe mos bindja në Allahun ashtu siç meriton Allah subhanahu wa ta'ala.